Më ka ndodhë ditën e gjëma, isha në gjaminë e qarshis e majtë të hutben, dhe kur dola dy djemëtëri më ndalen, i njëtë qytetit ishin të shqetsuar. Dhe më afruan para vetit një video, ku diku një hoqë thoshte se ai i cili nuk fal namaz, nuk ka agjerim apo diçka të tillë. Ata ishin mjaft të shqetsuar, ata ishin dalë prej namazit të gjëmosh, ishin agjerushëm, po jo namazdit e regullt. Dhe ishin shumë të shqetsuar. Pra, kishin hapësir të keqkuptojnë, diçka dhe ju keni sqaruar. Dhe unë ja u sqarova dhe i tregova. Të gjithë dietarët islam thonë se namazi është i jashtëzakonshëm fenë tonë dhe nuk duhet të braktisit. Është shtylla e dytë e fesë. Po, sikur se të gjithë dietarët islam thonë se agjerimi është një shtyllë prej 5 shtyllave të islamit dhe nuk është kusht për të qenë agjerimi në rregull dhe legjitim që të falet namazi. Domthonë nuk është kusht. Domthonë nga se këto janë dy shtylla të ndryshme që nuk ndërlidhet njëra me tjetrën. A është më mirë të falet namazi, është gjithsesi më mirë dhe është obligim. Dhe ajo çfarë më ka prek prej atij djalit të ri, më tha, a kam hakun e nesër në ditën e gjykimit, nëse e lo agjerimin për shkak të kësaj fjale, unë do t'i thëmë para Allahut këti personi, tim ke thonë mos me agjeru. Dhe unë diva fare keqë. Pra ndaj, kërkoj për gjithë kolegëve të mi, për gjithë hoxhallarëve të nderuar, të jenë të kujdesshëm, të jenë të kujdesshëm dhe të mos krijojmë konfuzione, e mos të krijojmë dilema të pa arsyshme, vetëm nësepse ne jemi të mbërthyer prej emocioneve apo prej dëshirës të madhe për t'i nxitur njerëzit për ta falur namazin dhe po i betohem në Zotin, aq shumë keq jam ndi, saqë më tha, unë nesër në ditën e gjykimit a kam hak t'i them Zotit tim se ky person më ka thënë mos më agjëru. Allahu na permisov gjendin tonë.